Но мы с надо удалили его скриншот, это Vem är Benny Arnbäs som sanger in här? Så drogen är. Jag ser jag med LMG istället med att familjen. Polis och så styr på gärna snart. Vad? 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 Së dhe bëjë i vos. Më loja serveri dhe shumë i kjaqë. Kjarë. Ku? Copy your mark. Lim, amun, amun, amun. I got the wheel. Jo nal. Po, po, iki. I këthejem tash në qërës të ta. Crack, disable. One hit është. Ku mundet më këndo së të tina? Ku të tre? Zdi. Head now. Frag, bro. Target, right here! Ja, ja, me, iki. Nok një, për më shpima të shto, ej, what the fuck. Qa, e kam bo nokt, e kam bo nokt, nokt. Me kam bo finisht. Qa rrët i bajta, ma. Ti kjerën e ki. A zona, dushmin zonë. Këta që të kanë nëmë. A pëtën me më mërë në këta jo. Për maslë. Që të? Nëk një. Got that bitch. Që të lëmë është dhe ka? Qëto të këmë, pava gasta nga. Kësa gërë. Qëto? Movement! Këtu? Ta ma kjerë. Zoni, le? Zoni, vishme një së vizatë. Vesh mojë. Crack njo? Ok. Që se dy alë? Që qatre? Që që të nakër? Movement! Kam të umunu, bro. Së muja së më gjitë. Në këtë e kombo. Më ave me ta pa pluma. A më njekë markët në? Kur kam story? A ti kja?
Ja. Front line. Shall we put me in battle? Fight is over. I need to go to school. Break some. You broke some. Well done. Stand by for redeployment. Gas is closing. Get to the new safe zone. Gas is inbound. Po provam të shkumë shku të guri malë, që atë në të majtë malë. Uhë. Qëte? Që qaj malë, që atë. Në gjata? Që atë janë timat? Ponin a kapi glitchi, na thajmë, blejmë drop shpejt. Vyrsh hecim bashkë. Dhe këtu për dente, si kinez vish dalin ka të kupë. Bu në vaki gjitha shot gun, bro. O, sa player e ato, le me mujt me kallë qëtë një lojtë. Enemy soldier incoming. Hani, hani. Targets are up, get to work. Nëse zate janë të muda është është të. Lim, himrena, himrena. A kjo? LMG mark. Oke, okay, kjo. Lim, hajde me mund gjatë. Gjatë, lim, gjatë. Në majtë kemi tim, ato, ato. Njërin gatë. E morim nga kitë kjo, se jo një. Kshirë mas, kshirë mas. Mas, mas, lim. Po kam të mush, kam, kam, kam. Po një, kaj mas. Ku? Po më t'i që nalë. Qëto? Repositioning. Iki, iki, back up, back up. Flash out! Këtë në smë. Dhe në rë. Survive. Nice start, boy. Nice start. You got this. Pretty smart. Shield up, probably should have gone. Some blue master gone in the ski. No, we're still on it. What's up, guys? That's it. Just do. We should go scout the dad and get him. What's that? That's it. Repositioning. Armor here. Moving. A të gjithën ti? Ja, onë e një fëmë të parë. Mësë përgjën parë në dhe trake, që këne? Jo, së drogë, që atë i masë të ka. Malë më kam pikë, dhe më shë pritë se në nalën ta. Në kja kam bojnja? Ka drogë. Po, e nëk një është.
GG's, hadi lan. Çık yara, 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 yara. Bir saniye, bir saniye, bir adam. Disable, disable. Ulti, nice. Nice lan, nice, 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 nice. Kjo nuk ato e cës që ka të imë shqit kuqe, bro. Të përës qëto është anë? Movement! Më shpit kalter atë shku. A u vinë shpit kalter të? Tash, tash atë u hafu. E ke mit? Ja, 10 metra e kam një. Po, lëm nalta. Gas is moving in. Lëm nalta. Pa, pa. E finisha, po s'ket në... Kësi? Nuk ke finish. Që tjetër e dhe? Ku? Nësh gjime a mor, gjime a mor. Moving. Crack. Nice, let's fucking go, bro. Let's fucking go. Nice play. Mësutot, a je bërë? Po, njerë, njerë. Gjur, gjur. Knock. Allied precision airstrike incoming. You're losing ground. E ka bo jil, apo? Si, a më kërë. Po bo knock të. Let's head for the safe zone. Pret mos u gut mos e pishoj pe kësaj anës tjetër. Pret. Mos u gut. Çto është kën? Ton. Okej. Pret, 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 do aun bëra të isha. Kom dead silence. Ah. Moving here. Çe po na ibn alim policë. Lem, one hit është. Fucking nice, bro. Hajde, Lem. You'll make it, just hang on. Nice, bro. A imi të dyta. Oj, bi. Gas is moving in. New safe zone located. Shpak se më dogo që të kemë, Ale. A që të blej jo i vi, Lem? Qa, Lem? Enemy marked. Mas dhënë, që shtoj shtoj njësë 7 metra. Relocated. Ok, ok, prejt, prejt. Mos do këpër atari. Mos u kon gulli. Gulli u kon, gulli u kon. Ma man zdives me mu do këtë një ishë. Shpak bërë. Qëto ke nja, më buke. Head now. Disregard that. Dhesh me së vëdhe shpak. Kom të me vëj për të shilda. Shilda? Qëto ke të ivan bërë? Qëto ke? Moving. Bënëm cover, bënëm cover, dhe që të play UAV. Lëm, lëm qëto? Qëtë qëtë? Qëtë qëtë? Setting explosion! Lëm atë? Knock that shit off! Setting explosive! Rrrr, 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 kemi... Rrrr, qatë anë majtë, oke? Me rrrr... Gas moving in.
Jam të ardhë, jam të ardhë, jam të ardhë. Ku? Morku jam sniper. Okej, okay, rrëllë, hëtë së të nartë, hëtë së të nartë, hëtë s'ka. Try. Enemy marked. I'll finish. Finish. Çtanya, çtanya. Relocating. Let's go, Liam. Let's go, Liam. Let's go. Liam. Knocked out. Okay. Right. Maybe self rep. Yeah. I can mark you in then. Motherfuckers! Lim, rich thing that. Call out the AR bullets, bro. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Okay, AR bullets, Lim. Alright. Me. Mark some gear. I'm gonna run, Sajay, can I fall to your snipe? Lëm, kam self-rast, kam self-rast, më sile mu avu. Kam self-rast, më sërës. Qatë nga të, ma në gjatë, kërë mi të qatë në gjatë. Vështë mu shishila, bro. Lej safe, lej safe, lej safe. Mark the care packet! Ku? Never mind. Almost that, bro. Qëto me? Knocked, finish, go for it. Geek, geek, okay, nice. Rotate, shishta. Moving. Sharp, you want to do. Let's head to the safe zone. That's on droga, though. Shila, droga, it's from Shila. Gang. Cool. Four targets are still out there. You'll make it, just hang on. Mira. You're not dead yet. Lim ton. Let's fucking go. Earn your way out. You broke them. Well done. Stand by for redeployment. Droga. Rrës e të qëtoni. Të po kush është. Ka shëti. U më shëtë qëto. Më gashtë ma. Hadi lim hitsim işte. Open shot, open us direk. Ku, cu. Rrë çate, rrë, unë e bërë ti. Asë në cem ti. Po. Shaza, be careful, man. Qëllim qëta është topë? Oma qëta qëti. Enemy precision airstrike, get down. Position. Back up, cover. I go rotate, të mishë mojë atësë. Ka të i. I'm safe. Okay. Shirk, bro. Kare pu... Alla mujtë më me zonë middle tani. Vyshu dhe të pëtë shtëllim se e kaqë. Relocated. Thank you.
Hani hani juice'e bak. Oh, what's the narco, bro? Enemy UAV overhead. That's it. We got this, bro. We got this. Enemy soldier incoming. Knock, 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 çabuk şey yapıyor, finish. Finish taş. Şu da kablo yay. Repositioning. Let's head for the safe zone. Onun safe zone kablo yay. Şu da kablo yay. Reposition, cancel that. Ne bu bu? Şu da mastik şu yüce falan yok. Çıtok yem, hadi. Repositioning. Şun mic. Yük metsen, yük metsen, yük metsen. Taking fire over here. Pobre, ne alta? Oğlum, aki pluma ya. Shit, onu hiç katırdayı tutmuyduk o. Hadi hadi işte, hadi amunuş mu artı ona? Yes, bu bak, hadi hadi. Enemy UAV overhead. Liam, bir katı işte bu. Gas is moving. Apadan pluma ya. Pa, drop, öyle. Shit, I'm taking fire. Sağ kuş kanka, emeta. Danton çıtı kemiti, may takal dünya. Cancel that. May tüm kaşa kurcaman. Let's go and back. Let's go and back. Shoot over. Nu stăm oricum bine. Hai să combo niam lina. Hai să vedem. Ia cât o stai. Niona camitle. Niona camitle. Cât ai lina? Ce-a bu? Mai. Bravo. Let's fucking go. Bun screenshot. Нам лет.